mbështetja e institucioneve të tjera shtetërore është tepër e rëndësishme për përmbushjen me sukses të misionit tonë. Ministri i Drejtësisë, në mënyrë të vazhdueshme, ka mbështetur punën e institucionit tonë dhe për të shpreh vlerësimet dhe falënderimet e mia. Në prioritetet e vitit kaluar për punën e institucionit të prokurisë, gjithmonë ka qenë gjuhë sa kundërtim të organizuar, korrupsionit, angazhim për përfundimin e jetimit në kohë sa më të shpejt, respektimi i të drejtave dhe lirive themelore të njeriut, prioritete cilat institucioni jonë ka vlerësuar dhe ka përmbushur në mënyrën më të mirë të mundshme. Lufta kundër korrupsionit është rekomandimi, është krye rekomandimi i Këshillit të Ministrave për Perëndimtarinë e Policisë. E më falni të prokurorisë. Ne kërkojmë hetim të plot për të gjithë. Për këtë do, pavarësisht shkallës së hierarkisë që gjendet në administratën shtetërore. Cili do. Për para hetimit nuk ka asnjë lloj fobie. Nuk ka pse të ketë asnjë lloj frikë. Hetimi është diçka e domosdoshme. Hetimi i veprimtarisë publike. Hetimi i sjelljes së zyrtarëve publik në raport me interesin publik është i domosdoshëm. Dhe ne jemi të interesuar që të ketë sa më shumë veprimtari hetimore të pavarur nga ekzekutivi, absolutisht pavarur nga ekzekutivi, sepse opinioni publik kërkon të dijë vërtetën. Nxisim hetim të shpejtë të çdo episodi, insinuate, akuze publike, dokumenti apo fakti që ekspozohet publikisht ose edhe në rrugë të tjera, të hetohet me shpejtësi, profesionalizëm. Së fundi, por edhe për nga rëndësia, është merë edhe çështja e bashkëpunimit në institucional. Unë rëndë parë sigurisht, prokuroria është e rëndësishme të kuptojmë që është institucioni lider në ndjekjen penale. Është institucioni që kryen ndjekjen penale në mënyrë, do thosha, ekskluzive sipas kushtetutës. Dhe bashkëpunimi me policinë gjyqësore kudo ajo qoftë, qoftë në policinë e shtetit, qoftë në shërbimet e tjera brenda ekzekutivit, është sigurisht një detyrë. Është një detyrë ligjore. Përballë krimit organizuar, ne kërkojmë një shtet të organizuar. Por organizim brenda shtetit do të thotë përgjithësi të jetë të qarta siç i ka ndarë ligji.